Rreth 1 milion euro është vlera e dëmit të shkaktuar nga 64 vjeçaria Violeta Petro, e cila është arrestuar nga policia e Tiranës pasi akuzohet se ka mashtruar biznesmen duke u premtuar financimin e projekteve të mëdha në fushën e ndërtimit. Nga burimet mësohet se Petro premtonte vlera të mëdha financimesh nga një organizatë huaj, kryesisht për projekte në Tiranë dhe në zonat bregdetare. Një prej ndërtuesve që ka rënë prej mashtrimit të 64 vjeçares mësohet se është vllai i drejtorit të policisë së Tiranës, Rebani Jaupi. Evidentimi i gruas 64 vjeçare është kryer nga seksioni për krimin ekonomik dhe financiar në drejtorinë e policisë së Tiranës, ku disa biznesmen kishin kryer denoncimin ndaj saj. Që nga muaj qershor deri në korrik ndaj gruas janë kryer 7 denoncime në polici me akuzën e përvecimit të fondeve për përfitime personale, duke përdorur dhe emrin e një organizate të huaj. Gjithashtu nga burimet mësohet se skema e përdorur për përvecimin e fondeve ishte përmes llogarive bankare. Petro tashmë do të hetohet nga Prokuroria e Tiranës për veprat penale mashtrim, fshehja të ardhurave dhe mos pagimi taksave dhe tatimeve. Denoncimet ndaj personave të ndryshëm që përfitojnë përmes mashtrimit janë të shumta në drejtorinë e policisë Tiranë. Vetëm vitin e shkuar mësohet se janë proceduar penalisht 215 persona për veprën penale të mashtrimit.